familjar, miq, të njohur, dashamirës të artit e njerëz që kanë qeshur pa fund me batutat e artistit të humorit Zef Deda, derdhen lot teksa përcollën për në banesën e fundit mjeshtrin e madh. Në hollin e teatrit Migjeni, teatri me të cilin aktori Shkodran lidhi fort jetën e tij, aty ku luajti rolet e panumërta e të dashura për të gjithë, u mbajtën homazhe në nder të tij. Kolegët të cilët mësuan shumë nga artisti i madh vendan skenën me të, shprehën dhimbjen e madhe për largimin e tij nga jeta. Një yll që nuk shuhet kur, do të mbetet aktori mirënjohur Zef Deda, i cili edhe në momentet e fundit kishte dëshirën që estradës së qytetit i rikthej shkëlqimit dikurshëm. Artistët me emrin e Zefit janë të tillë që në momentin e parë të shkaktojnë dhimbjen, por ai me veprën në artin e tij ka lënë të qeshur mbrapa dashurinë e publikut që ka dashur e ka mbështetur gjatë kohës. Është humbje shumë e madhe për humorin shqiptar, për mbas Shqipërinë, një aktor i mrekullueshëm. Shkodës nuk i vëmë me si Zef Deda dhe gjithë Shqipërisë, simboli humorit shqiptar. Kote fundit e kishte marak, kishte një dëshirë të madhe që ta ringrimë stradën. Kjo dëshirë e tija për mua është detyrë. U shua një yll, ra një meteor, u largua një legjendë, por shkëlqimi i tij do të jetë i përjetshëm, sepse Zef Deda nuk vdes kurrë. Mjeshtri i madh Zef Deda, një nga komedianët më të mirë, i cilësuar dhe si Charlie Chaplin i Shqipërisë, do mbahet mend për rolet e panumërta dhe si një ikonë të qeshurave të pafundme që u fali shqiptarëve dhe në ditët më të vështira. Me Zefin jemi rrit një brezi tër në festa, në gëzime, po edhe në ditë të vështira na ka dhënë nga i busqeshje. Ai do mbahet mend për shumë role, ndoshta do mbahet mend si Chaplini shqiptar, por në fakt brezat kanë shumë për të kujtuar. Do të mbetet gjithmonë me një busqeshje në kujtimin e qytetit. Do të mbetet një inspirim, besoj, për brezat si një ikon që ka shtuar në nderin e Shkodrës faktin e qytetit të artit. Takimi i fundit që kur nuk e realizoj, do të mbetet peng për mikun e ti të dashur Edmond Halili. Dhe me shumë e taku Zefin, me pi kafis. Edhe shumë të shpia, në katë dytë, doli një djalë me çantë. Dhe dhe shamo, po ti, jam infemier, tha. Po ku ishe te Zefi? Sja Zefi, thash. Zefi, tha, mundi në la. Sala shpirt. Një ka këput kantë. Edhe takova sot grunë e Zefit, mundi, tha, të ka pas në gojë, tha. Si s'po virë mundi me më taku. Atë fjalë ma mirë, mas ma kishtë të thanë. Se një ka këput kantë. Aktori mirënjohur mjeshtri i madh Zef Deda u nda nga jeta në moshën 73 vjeçare, pasi humbi betejën me sëmundjen e rëndë nga e cila vuante prej disa kohësh.